Dhe këtu për gjigjajon është e qartë. Jemi 100% dhe pa kushte në mbështetje të punës së strukturës posaçme antikorrupsion për të dhënë fund pandyshkueshmërisë, për ta goditur këtë model, sepse ky është një investim vetëm për sot. Do të them fare qartë, nuk është një investim vetëm për sot, vetëm për Edi Ramën. Edi Rama s'do të jetë për herë. Do vinë një ditë, në mënyrë ose një mënyrë tjetër, që secili prej nesh nuk do të jetë më në këtë botë. Por modeli që ka ndërtuar Edi Rama, në bashkëpunim me Sali Berishën, me Ilir Metën dhe kastën e vetë politike, modeli pandyshkueshmërisë, ose do të rrëzohet, se tani ka shansi më të madh të rrëzohet përmes goditjes që ka nisur SPAK-u, ose do të ri për të rije dhe do të mbaj peng edhe 30 vjet tjera edhe një gjenerat tjetër shqiptarësh. Kanë kaluar 34 vite që nga rënja komunizmit në Shqipëri dhe për shumë kënd Katovica vazhdon të diktoj jetet e tyre, fatet e tyre ekonomike, sociale dhe politike. Dhe pjesë e misionit ton si demokrat euroatlantik është mos lejojmë një Katovic bis, por bëjmë gjithçka për të dhënë fund duopolit të Edi Ramës me Sali Berishën dhe për të dhënë mundësinë shqiptarëve si të gjithë shoqërit normale europiane, të zgjedhin me votën e tyre dhe të largojnë me votën e tyre ata që qeverisin në raport me përmbajtjen dhe plotësimin e angazhimeve për cilat kanë kërkuar votën.